shqiptarët kanë mësuar që mbas viteve 90 të hulumtojnë tek legjislacionet e vendeve. Çfarë dua të them? Në Itali deri para viteve 91-92, për sa i përket pjesës së trafikimit të lëndëve narkotike, nuk ishte një ligj. Mbas viteve 91 hyn një ligj në fuqi, i cili aplikimin e vet në konkret me masa dëshkimore të rrepta, ashtu siç e ka ligji në maksimumet e veta, dhe shqiptarët e dinë se kanë provuar në kurriz këtë, fillon mbas viteve 2000. Dhe kryesisht grupat që goditen më fort në këtë trafikimin e substancave narkotike për legjislacionin italian janë grupet shqiptare, që marrin dënimet pothuajse maksimale të ligjit. Çfarë ndodh kjo? Ndodh sepse fenomeni del jashtë kontrollit. Shoqë që po thosh edhe Nesturi më përpara. Del jashtë kontrollit të territorit në kuptimin e atyre që unë pranoj të lejushme si shtet deri në masën që nuk më dëmton ekonominë, shoqërinë, kriminalizimin kapilar që e quajnë. Ndodh që mas me format migratore që janë val të domosdoshme për zhvillimin e të gjitha shoqërive, shihen legjislacione të tjera. Kush? Spanjolja. Spanjolja nuk ka një legjislacion shumë të fuqishëm për sa i përket ndëshkueshmërisë. E ka relativisht të dobët. Shqiptarët janë bërë njohës të mirë të hapësirave të legjislacioneve të vendeve të tjera. Të njëjtën gjë ka dhe Anglia. Çfarë bën kjo? Bën që në aspektin kriminal, se ne po e flasim dhe duket sikur janë individ, nuk janë individ, janë organizata kriminale të rënjosura në territoret ku ato e ushtrojnë dhe rekurtojnë më pas me, si thua, hierarkinë e tyre, individ në vende kryesisht të varfra.